Për kuptuar më shumë se për çfarë bëhet fjalë, kam në lidhje të drejtë për drejtë Vasilika Vjerën, zëvendës ministre e Financave dhe Ekonomisë. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me Euronews Albania. Çfarë është ky ligji i llogarive bankare? Cili është qëllimi i tij? Në fakt është propozuar dhe është në proces diskutimi, siç edhe kronika e shpreu krijimi i një ligji të posaçëm për regjistrin qendror të llogarive bankare, i cili do të jetë një instrument i rëndësishëm për të gjitha institucionet lizbatuese në drejtim të evidentimit, të gjurmimit apo dhe të parandalimit të atyre vëmendarive të cilat mund të jenë me burime kriminale, dhe njëkohësisht edhe detyrimeve tatimore. Në fakt do të jetë një databazë e të gjithë informacionin që sot zotë bankat si për individët, ashtu dhe për shoqëritë tregtare, për NGO-t, pra të dhënave të llogarive të tyre bankare, të kasetave të sigurisë, pa përfshirë shumat të cilat janë të depozituara. Pra do të jetë një regjistër që do të përmbajë të dhëna, por jo shumat e depozituara. Ky regjistër, i cili do të ngrihet nga Akshi, do të jetë në administrim nga administrata tatimore, e cila do të shfrytëzojë dhe këto dhëna për qëllime tatimore, për qëllime të mbledhjes kryesisht të detyrimeve të prapambetura. Por nuk është ky synimi kryesor i këtij regjistri. Synimi kryesor është përdorimi i tij nga institucione të rëndësishme, siç janë pastrimi i parave, detyrimi i pastrimit të parave, SPAK-u, prokuroria, policia e shtetit, shërbimi informativ kombëtar, për të ndjekur ata individa apo ato subjekte, vëmendaria e të cilave është dyshuar apo do të jenë më tej subjekti i krimit. Zonja Vjero, pse ka lindur nevoja e një ligji të tillë? Sepse çdo depozit që mund të bësh në bankë, nuk di, meqense ju thoni nuk do bëhet për këto ekzistueset, po për të reja që vinë. Çdo depozit deklarohet burimi nga ka ardhur, banka ka një detyrim të informojë institucionet e tjera, pse ka pas nevojë për një ligj? Ligji do të përfshijë të gjitha llogaritë bankare të cilat janë krijuar dhe apo dhe kasetat e sigurisë. Pra nuk është vetëm për ata të cilat do të për subjektet apo individët që do të krijojnë këto llogari bankare rishtazi. Është një kërkesë në fakt, e cila vjen edhe në kuadër të vlerësimeve që ne kemi marrë dhe monitorimit nga Manivali, pra përfshira e Shqipërisë në listën ngri, dhe ky ligj shoqëron dhe ligjin i cili u miratua pak më përpara në muajin korrik ato për pronarët përfitues, ku qendra kombëtare e biznesit do të jetë përgjegjëse për ngritjen e regjistrit të pronarëve përfitues. Ligji për llogaritë bankare e komplementon, po themi, këtë bazë ligjore e cila është më së nevojshme edhe një kërkesë që vjen dhe nga Bashkimi Evropian. Kjo është një praktikë e cila është e përdorur nga shumë vende, përdoret në shumë vende të rajonit, por dhe më tej është një praktikë të cilën këtë ky regjistër është i vendosur pranë administratës tatimore, dhe mund të kujtoj që Italia fqin sigurisht që ka një regjistër të tillë që është pjesë administrata tatimore, apo dhe administrata gjermane ka një regjistër të tillë. Ky është një regjistër, një databazë të dhënash, pra që i cili nuk do të shkojë më tej për të kuptuar shumat apo transaksionet të llogarive, është e përjashtuar ky informacion, por do të jetë një regjistër i cili në kohë reale do të mundësoj marrjen e informacioneve ditore të përditësuar nga strukturat lizbatuese. Këto informacione më tej do të përdoren për veprime hetimore. Mjafton të kuptojmë që për të ndjekur apo për të gjurmuar individ apo tatim pagues të caktuar, strukturave i duhej shumë kohë për të marrë informacion në banka, i nuk është përfaj në institucione financiare të cilët kanë qenë gjithmonë dhe janë të gatshëm për të dhënë informacion, por vonohej letërkëmbimi, komunikimet, kishte gabime në transmetimin e informacionit. Tashmë ky regjistër, i cili është edhe në përputhje të plotë me direktivën e Bashkimit Evropian, pa diskutim që do t'i vinë ndihmë, do të lehtësojë dhe komunikimin dhe saktësinë e informacionit që do të transferohet nga institucionet financiare. Dhe unë duat të them që në takimet që ne kemi pasur me institucionet financiare që janë bankat shprehen nga dëshmërinë dhe disa prej tyre na thanë që ky regjistër është edhe i vonuar sepse do të lehtësojë dhe punën e tyre. Çfarë mekanizmash do të ketë qeveria dhe si do ta vërtetojë nëse një transaksion bëret për arsye, le të themi, qëllime kriminale apo jo? Si do ta provoni këtë dhe përmes lehtësirave që sjell ligji? Ligji është do të japi një informacion lidhur me posedusit e llogarive apo dhe të dhëna të tjera, kohën e krijimit e të tjera, si këto, cilat janë elementë që janë të përcaktuar qarta. Si ndërkohë do të jemi më tej institucionet të shërbimit informativ kombëtar apo policia apo pastrimi parave, si do të kryejnë hetime sepse është në detyrën e tyre funksionale kryerja e hetimeve. Ky është një mekanizëm, është një instrument i cili lehtëson në marrjen e një informacioni të shpejtë dhe të saktë.
dhe deri në këtë pikë ndalet. Mëtej ata do të kryejnë veprimet e tyre hetimore brenda fushës së tyre të përgjegjësisë së legjislacionit përkatës. Ky ligj detyron edhe organizatat jo fitimprurëse që të hapin një llogari bankare dhe ta deklarojnë pranë organit pranë tatimeve, le të themi. Pse është kjo kërkesë kur OJF-t mund të kenë llogari bankare ekzistuese? Ligji nuk bën përjashtime, ligji përfshin të gjithë individët, pra na përfshin neve si individ, por njëkohësisht të cilët jemi mbajtës një llogarie bankare apo të një kasete sigurie, ndërkohë përfshin dhe të gjitha subjektet tregtare, përfshin dhe shoqatat, të cilat kryejnë një aktivitet i cili mund të jetë një aktivitet jo fitimprurës, por ka shoqata të cilat kryejnë edhe aktivitete të cilat mund të kenë qëllim fitimi për një periudhë kohë të caktuar. Njëkohësisht ka pasur edhe raste që pjesa e hetimeve kanë qenë edhe shoqatat për mënyrën se si janë financuar apo për mënyrën se si fondet e tyre janë transferuar nga burime të cilat kanë pasur dyshime të lidhura dhe me veprimtari kriminale. Nuk ka asnjë kufizim në ligj, dhe në ligjin për procedurat tatimore që të pengoj mos deklarimin e llogarive bankare, dhe shoqatat janë, edhe pse janë jo fitimprurëse, kanë detyrimin që të paguajnë pranë administratës tatimore detyrime të caktuara të cilat lidhen me fushën e tyre të aktivitetit. Pra nuk ka asnjë diferencë me një shoqëri tregtare përsa i takon detyrimeve tatimore dhe gjithë detyrimeve që kanë ndaj administratës tatimore, por dhe ndaj të gjitha institucioneve të tjera lizbatuese. Sa rëndon financiarisht ky ligj tek subjektet në për llogaritë që mund të keni bërë, zonja Vjero? Për subjektet nuk ka kosto, sepse të dhënat të cilat do të merren nga institucionet financiare janë të dhënat të cilat tashmë janë të deklaruara pranë tyre. Nuk është që ky ligj do të kërkojë që individët apo bizneset të deklarojnë të dhëna shtesë. Ato janë të dhëna që tashmë kushdo që ka hapur një llogari bankare i ka deklaruar pranë institucioneve financiare. Ndërkohë, transferimi më tej i të dhënave do të kryhet nga institucione financiare pranë administratës tatimore, ku do të ngrihet edhe ky sistem që ndërtohet. Pra, nga pikpamja e biznesit dhe individve, nuk ka asnjë kosto. Dekor, a mendoni se ka edhe një problem me cënimin e të drejtave të privatësisë në këtë kontroll? Ligji në fakt propozimi që është bërë ne jemi treguar të jetë kujdesshëm në mënyrë që të jemi shumë korrekt ndaj përdorimit të dhënave personale, dhe sigurisht që në ligj janë të vendosur anene të caktuara të cilat pengojnë përdorimin e këtij informacioni, pra ligji është konform mbrojtjes së të dhënave personale. Njëkohësisht dhe mënyra se si administrata tatimore do të administrojë të regjistrat dhe të përdorë të dhënat është e përcaktuar në ligj, njëkohësisht do saktësohet dhe me udhëzime të veçanta të Ministrit të Financave, dhe punojësit e administratës tatimore të cilët do të përdorin të regjistër, patjetër që do jenë punojës të cilët në thonjza do të vetohen. Pra do të jenë punojës të cilët do të jenë të kontrolluar apo të pajisur me certifikata të veçanta, pasi dhe informacioni që do disponohet është një informacion me një ndjeshmëri të lartë. Do të flasim pak edhe për sportin, meqense dje patëm një vendimarrje e cila me siguri ka ndikim edhe në financat. E kam fjalën për uljen e TVSH-s në 6% për investime në infrastrukturën sportive. Si pritet ndikoj kjo tek sporti, por dhe tek ekonomia? Ne besojmë që kjo incentiv për të reduktuar normën e tatimit me vlerën e shtuar, pa diskutim që është mirëpritur dhe të ketë një efekt të jetë pozitiv në investime që do të kryejnë institucionet publike, federatat, por edhe ato private, sepse dje u propozua dhe u miratua në Komisionin e Ekonomisë që dhe strukturat private të cilët do të investojnë në sport, do të përfitojnë nga shkalla e reduktuar, pra do të paguajnë pak tatim mbi vlerën e shtuar, ndërkohë që vlerë do t'i bëjnë me një vlerë më të lartë dhe mund të kenë mundësi që dhe të përfitojnë nga kreditimi i tatimit mbi vlerën e shtuar. Kështu që nga pikpamja e tyre besoj që kjo është një nisëm e cila do të mirëpritet, sepse do të favorizoj këtë sektor, ashtu sikur se u mirëprit përpara 3-4 vitesh nga i gjithë sektori i turizmit shkalla e reduktuar në 6%, e cila i dha efektet më një herë pas një viti, qoftë në rritjen e fitimeve apo edhe në shtimin e investimeve nga të gjithë operatorët turistik. Ne të njëjtën gjë
presim të kemi dhe për infrastrukturën sportive. Për sa i takon pyetësuar çfarë efekti do të ketë kjo normë reduktuar në buxhetin e shtetit apo në të ardhurat të munguara, mendojmë që është ende herët për të bërë një parashikim të tillë, pasi kjo normë reduktuar është lidhur me investime konkrete, do duhet që të presim kryerjen e investimeve, do duhet të presim të paktën një vit për të parë se çfarë impakti do të ketë në të ardhurat e buxhetit apo në mëtej në të ardhurat totale. Pra, do duhet që t'ia lëm kohës, por në përgjithësi këto reduktime në normat e TVSH-s pa diskutim që janë shoqëruar edhe me përmirësim të sektorëve ku ato janë aplikuar. Liga e futbollit, Liga Profesioniste gjithashtu kërkon uljen e TVSH-s në 6% për të gjitha veprimtaritë sportive. A është e mundur kjo? Pse nuk i plotësohet kjo kërkesë? Unë do të them që diskutimi për ky ka qenë një debat shtetit i madh dhe është dashur më shumë se sa një vit kohë për të diskutuar dhe për të pasur një dakordsi. Ka qenë një grup ndërinstitucional i si është ngritur për të vlerësuar të gjitha ndërhyrjet që janë bërë në sport, qoftë me ligjin e sporteve dhe me ndërhyrjet për sa i takon incentivave fiskale, dhe ajo se çfarë kemi bërë është realisht tetë e gjerë. Dhe dua të them që përveç kësaj incentive në reduktimin e normës së TVSH-s, e cila është ajo çfarë ne kemi propozuar dhe është mirëpritur dhe nga komuniteti i sportit, të mos harojmë që incentivat e tjera fiskale janë të lidhura dhe me sponsorizimet, mos harojmë që në muajin korrik sportistët janë përjashtuar nga tatimi mbi të ardhurat personale, nga pagat, pra që rrjedh nga punësimi, po dhe nga honorare deri në fund të vitit të 2022, pra një periudhë dyvjeçare. Nuk ka përjashtimet për asnjë grup tjetër individësh apo sektor në këto momente, dhe ky është një përjashtim tetë i madh. Dhe duke marrë në konsiderat që sportistët, një pjesë e mirë të cilëve janë edhe shumë mirë të paguar. Megjithatë, qëllimi ishte që të formalizohej dhe kjo erdhi edhe si një kërkesë edhe të grupimeve sportive. Por shoqëruar dhe me incentivën për reduktimin e normës së TVSH-s apo dhe me incentiva fiskale që lidhen me sponsorizimet, mendojmë që kemi bër jashtëzakonisht shumë për të ndihmuar sportin. Një tjetër pikë e diskutuar nga Liga e Profesionistëve e Futbollit është dhe ligji i sponsorizimeve. A keni marrë ndonjë iniciativë drejt plotësimit të kësaj kërkese? Gjatë këtij viti në fakt është miratuar dhe janë miratuar dhe një incentiv fiskal i cili lidhet me sponsorizimet. Pra çka do të thotë që në rastin e një sponsorizimi për sportin, shuma e cila njihet si një shpenzim i zbritshëm për biznesin është rritur nga 3% në 5% të fitimit për para tatimit. Kjo do të thotë që në 100 lekë sponsorizim, sponsorizuesi do të përballoj nga pasuria e tij 85 lekë, ndërsa 15 lekë do t'i paguajë buxheti i shtetit. Nuk është se do t'i paguajë direkt, por nëpërmjet reduktimit të detyrimit tatimor që sponsorizuesi apo biznesi do të paguajë. Për ato kompani të cilat kanë një norm fitimi apo kanë një fitim mbi 100 milion lekë, shpenzimet e sponsorizimit në nivelin 5% do të njihen me një efekt të tërëfishuar, dhe kjo është një incentiv tjetër që do të thotë thjesht në 100 lekë sponsorizim, sponsorizuesi do të përballojë kthyer 55 lekë, ndërsa 45 lekë do të paguhen nga buxheti i shtetit, sepse sponsorizuesi nuk do të paguajë detyrimet tatimore. Këto dy incentiva shoqëruar me reduktimin e TVSH-s apo dhe me përjashtimin nga tatimi mbi të ardhurat apo dhe me ndërhyrje me miratimin e ligjit të sportit, sigurisht që kanë qenë rrethoj, siç unë edhe e përmenda, e një diskutimi dhe një debati më shumë se sa një vjeçar, dhe janë konkluduar me këto nisma të cilat pa diskutim që do t'i vinë në ndihmë këtij sektori, dhe patjetër që krahasuar dhe me sektorë të tjerë, besoj që do të ndihen shumë më tepër të avantazhuar për sa i takon të gjitha incentivave fiskale të ndërmarra deri më sot. Faleminderit zonja Vjero që komunikuat me Euronews Albania. Faleminderit.